Sì, una versione forte. Più sicura la trovi nel momento del senso. Io mi mal. Il momento in cui Emiliano. Messi es el mejor jugador del mundo en este momento, es considerado el mejor jugador. ¿Por qué Messi para pintar aquí? Creo que hoy el mundo es fan de Argentina por Messi. Creo que ganamos la Copa y he visto cómo todo el mundo está con camisetas de Argentina. Aquí atrás también he visto camisetas, los niños con camisetas de Argentina y que dicen Messi. Entonces, eso obviamente me pone contento, nos representa en todo el mundo. Unë i them që heroi jot kush është. Dhe im thot për momentin është Lionel Messi. E thesh atëherë duhet të sjellësh Messi. Në Shqipëri pse jo, sepse është dhe viti i sportit, pra Tirana është kryeqyteti i sportit këtë vit. Dhe në fakt ngjitin në mënyrë shumë interesante. Dhe projekti im sigurisht për një moment u duk skeptik përpara bordit, cili është goxhaj madh që përzgjedh të gjitha këto. Unë insistova me shumë elegancë dhe dija që në fakt që kjo morale do të shënjoj një gjë shumë interesante që ai që ishte vjet fitues i kampionatit botëror do na bëj ne në fakt si kryeqytet jemi ne fitues këtë herë dhe unë jam i bindur për këtë. Figurën e Messit gjen të gjithë. Madje më kujtoi vita përpara që rastësisht u hap një lajm në Tiranë që botoi dhe gazeta jonë, natyrisht që Messi vjen në Shqipëri. Atë gazeta fluturoi atë ditë, sepse fansat ose dashamirësit e Messit në Shqipëri janë të jashtëzakonshëm dhe janë shumë. Tani do kenë mundësinë ta shikojmë për ditë, ta takojmë për ditë, dhe natyrisht është një lloj kënaqësie e madhe, sepse dihet që edhe populli shqiptar është shumë i dashuruar mbas futbollit, mbas bukurisë dhe Messi është personifikimi i tyre. Tur që po bëhet i takon Messi si futbollist, edhe ne shqiptarve që ta shijojmë atë figurë që ka futbolli botëror, duke qenë edhe kampion bote i vitit që kaloi, besoj që kjo që po bëhet në Tiranë është gjë e mirë si për ne shqiptarët, edhe për Messin si figurë futbolli. Messi no es el único en Argentina, tenemos a Maradona también, tuvimos a Maradona, creo que mucha gente va a comparar, yo creo que no hay comparaciones, tenemos la suerte de haber tenido a Maradona y a Messi en la misma tierra, como otros jugadores también muy importantes. Pero bueno, en este momento hay una nueva generación y mucha gente que está conociendo a Messi y es el momento de Messi. Una
Alen Kit. Yo me mal. Momentos de obligación.